Shtetet e Bashkuara kërkojnë trazira dhe shqiptarët janë mercenarët e tyre, kështu shkruan gazeta serbe Veçernje Novosti, e cila e konsideron situatën e tensionuar ku gjendet aktualisht rajoni, pasoi të një komploti të madh perëndimor, veçanërisht amerikan, i cili ka për qëllim të përdorë shqiptarët si vegël për të destabilizuar Serbinë ortodokse, në një çast kur në këtë vend është rritur prania ruse. Artikulli i pasqyruar gjerësisht në një pjesë të mirë të mediave serbe, nënvizon se përkeqësimi raporteve mes Beogradit dhe Prishtinës, pavarësisht negociatave mes dy vendeve, nuk është as pak i rastësishëm dhe se shqiptarët kanë ndërmendi për shkallëzojnë ngjarje deri në fund. Kjo në mas të madhe i detyrohet sjelljes agresive të ekstremistëve dhe terroristëve shqiptar, shkruan gazeta. Në artikull citohet albanologu Kaplan Burović, një akademik autoritar i cili vëren se shqiptarët e dinë që serbët nuk do t'i përgjigjen me të njëjtën gjuhë shpërsimit të raporteve nga ana e tyre. Shqiptarët kanë aleat në Washington dhe Tiranë, ku merren vendimet për mënyrën se si do të luftohet kundër Serbisë. Është evidente që ndërsa SBA kërkon të vërë në kontroll gjithë botën, po përdor shqiptarët si mercenar për shpërbërjen e Serbisë, tha akademiku Burović. Një tjetër akademik serb i vendos ngjarjet aktuale të rajonit ballkanik në kontekstin e interesave globale të Shteteve të Bashkuara. Sipas kësaj teze, në mbështetje të këtyre interesave është vendosur edhe Bashkimi Evropian. Perëndimi e ka parë shtrembër shitjen e Nis industrisë naftës serbe, ndërtimin e bazës ruse në Nish, ndërtimin e gasjellësit South Stream si dhe investimet e reja të kompanive ruse në Serbi. Çdo herë që Beogradi afrohet me Moskën, pasojat bien mbi Serbinë, të cilat mbërrin përmes ekstremistëve shqiptar. Destabilizimi i vendit është vetëm një prej mënyrave që ndiqen për të nënshtruar interesat serbe ndaj perëndimit, shkruan Darko Trifunović. Mëtej, Veçernje Novosti shkruan se qeveria kosovare po implementon disa forma të dhunës politike mbi serbët. Ato janë presioni politik nga Prishtina dhe aleatët e saj perëndimor, Bashkimi Evropian dhe SBA, demonstrimet e protestat publike, sulmet mbi serbët, shtëpitë e tyre, kishat, varret e monumentet, sulme me armë eksploziv në zonat e banuara nga serb, kërcënimi për shkëputje territoresh të reja nga Serbia, si dhe shkëputja prej Serbisë drejt krimit të Shqipërisë së Madhe. Historiani Zvetković vren në artikull se shqiptarët ushtrojnë dhunë politike pasi këtë u alejon heshtja e Bashkimit Evropian, i cili për hir të interesave gjeostrategjike, është i gatshëm të mbyllë syt për parashkeljeve të rënda të drejtave njerëzore. Në mbyllje të artikullit, Veçernje Novosti shtron pyetjen nëse ka të ngjarë që të ndodhë një konflikt i armatosur mes shqiptarëve dhe serbëve. Nëse Serbia nuk u bindet urdhrave, perëndimi do ta ketë lehtë i lejoj terroristët shqiptar në jug të Serbisë dhe në Serbi që tuqëllojnë serbëve, përgjigjet akademiku Darko Trifunović. Ekstremistët shqiptar kërkojnë të krijojnë Shqipërinë e Madhe, e cila i nevojitet perëndimit për të zgjeruar frontin kundër Rusisë. Kjo super Shqipëri nuk mund të krijohet pa luftë, pasi do të ngrihen Greqia, Maqedonia, Serbia dhe Malizi, përgjigjet akademiku Kaplan Burović.